Babik Erdranim ja nis më fryo dhe une o Babik. Fryo Adriatiku, fryo Leo, fryo Alaudini, fryo Hermal Panduri Babik, matë shtagin e vetë, fryo ajt tjetri, fryo ajt tjetri. Rika Babika si klos punëtore, si shtu Babik, me do disone, me do trafika. I Erdranim patriota. Sobri e ka Selametin, ka thoni madhi zëtë. Ma sobrit a vjen Selameti. Durim Babik, në kantol, jë studie vogel, ja nena, jo me do kontinjera, do ma nena, do me knena. Po se alë mua beti, Babik, kur t'ja bëjsh izmetin, ja bën izmetin. Ma në fundë, një vullim. Prej një disonit vogel, 2 metra para 15 vjetë, me do perdet zeza, ma në fundë dhe Babik ka u bo me depo. Tash, Babik, kur zësëm ka me tjetër, Babik, ku visme të mush ma analista, si tu ka 7-8 vetë, komin mi kom, me morë një shtok, Babik, me t'ju njejt mi kry, me ta morë dikën si kur balën cylën e, si kur i merë më shkojlajnë, qështu Babiko, Babik shë sirë zotit, zakë njështë kur i akumnisi, akumnisi pari me debate, Babik mu patë në shkojnë, së të reni, jërë patë ka Berat Buzhuala me Visnik Ismailin, e qështu kaza shumë Babik, ta shkje e gatë Babik, se më gutë sa ke sfa, kjo e madhe, edhe kam vend sa dush. Patriota e akumnisi më fry, Babik, dikur me nejshë asik ishës një patriota nuk syrë syrë dokësh, as nuk syrin shka ki për mas, po ngojnë. Babik, më ndashtë të me shku 15 vjetë në kitë farë biznisi, me kuptu që Babik, kjo një ka njerë ka që me pas, pak edhe drita, edhe glamur, Babiko, edhe pak më rritë, pak edhe më fry. Modest të i ke nona arame ti pas shpirtë, i ke mitë gjithë tashtë me konë modest. Modestia, të nga shqiptarë patriota, më t'i ka shku për lesh. Sinceriteti, sot konsiderot bëdolla ki. Serviliteti, menquri. A, rana edhe shtirja, madhështi. Kështu që, ku më vendosë të dhone Babik, pak një anis më shtire, pak më fry, edhe të ke funit, pse mu s'më fry Babika? Më fry patriota se, në kitë farë biznesit, këzë afshtirë me rukëtuve zvetë. Me rukëtuve zvetë, me kërës drejtë, këzë afshtirë, shumë shtirë, edhe pa pas një përkrojë, falënderit krejt juve, krejt shikuzve për përkrojën, pëshin edhe vetë ma në fund Babika, u bomi një studio, kam fërë krejtë ju në studieve sëtë më dhoja që e në glamurët, i shola rina me mush, se ti bon madhështi, sa dushe bon madhe, po me mush pak problem, me mush e kon fjallin për kualitet, por shpresoj edhe ludhna me ndime në madhët zëtë, kena me mush, qashtu që kena mush zëtë, me debat, me mua bet korekt, të mirë filt, me lajmë, me informacion, edhe pa zhurëm. Tek e funit, pe am pazari, Babik, edhe zhurëmen edhe të kajnën. Dëmon, na i kena dy sene si qësni. Ja kem shep zhurëm, ja Babik mja njës me kajt. Për me kajt ju garantoj vetë. Ja kajnë Babik, apo dëni me kajt e shesëm një tem, kena me kajt, këputëm të kajt. Për zhurëm Babik, edhe për zhurëm së dhe Babik, kreti më bo zhurëm a zhi. Kreti më bo zhurëm a zhi. Kreti njën të bo zhurëm. Prej kuvendit, i njën të bo zhurëm. Po kurzi nuk shesim dritë. Prej mahalës, i njën të bo zhurëm. Halas i kena legalizu banesat. Prej qytetit, prej kafës, i njën të bo zhurëm. O, po ikun, po ikun, po ikun. As një mas nuk nga marrë dhe rristash. Nëse parametër për më dokë interesant, sot është me kajtë e me bo zhurëm, pas qitë kurzi në dritë e pa marrë vesh, edhe ato ku më vendosë, ta shiknena me bo Babiko. Munën shtru, karshi tregu tri, karshi këti tregut, edhe me hetë të para. Lidhemi drejt për drejt, si zakonisht, si zdo erë, me këta evliat e mi, me imitatori matë mirë në Kosovë, me disë gjotësi. Me ikonën e këtyne ironive, satirës, sonë të lidhëm drejt për drejt me profën. E di si sot ka me muru shumë njerëz, i po shumë njerëz, edhe janisin edhe me pasinati, edhe me pasinati, por nuk e dipse, s'ka nevoj me pasinati, pesho, merdhëm shumë urime për studion, po thash, ka njere, mund është me marrë një apsim shumë të madhe, për me mush është pak zërë, për me mush e kom fjallë në aspektit kualitativ, të kualiteti, debatit kualitativ, e mesajt kualitativ, është shumë problem. Falënderit krejt të shtatë që të njësë pej drejtorit Leonard Kruqukut, e deri se cilë të ke prej kamermanave, e deri të Arbeniti, e të të tëndë, e të debatiku që i ka në zërë, e të ndryqust, e të krejt që sonë të manë fund, fillu me kitë farë studio 3, dashti madhi zëtë, me shku shështë mas mirëti, me mrujt mu mësë më këritë, mas pari me juve, me vete, me kolekt, edhe me se cilin, me politikë më këritë, këzë afshtiro Babik me metë pa u këritë, se i këritë je Babik, sush tesh, gjithë sush një bisht e ki, por shpresojmë Babiko, shpresojmë Babik që në këtë studio kena me debatu,
për senet mira, për sfidat mira, s'kena me folë më për fukaralak, për skomje, e për zajednic, e për pranim, e për mës pranim, shpresujmë dhe lutëm që këto tema kam një kalut, mi takut kalumës, po bajeg i problem. Si kur shtë nëvarë krejtë armija Kosovës prej një studio, më t'je këshëm bo babik. Një përshëndetje për krejtë dosat e mi, mis të mitë politikës, ta shpinoj me një shra me 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, po përshkej me 10. Respekt. Edhe ma në fund, dhe të shubo studio se më ngutë shikoza shumë, u patë bohë kjo punë e studio të themë, tregimë në veti, këtu e Derin Hag. E përshëndetje dhe të shpesheve, të spidia për të pilsen, të shikon kësaj dhe sigurisht të kishëm më kritiku, por mirë për doket. O, prof! O, përshëndetje. Ja, a, po të bjen ka zepa, po të bjen pa kërën, babi, ka? Rime. Jep qero, burri dhe, që nomi së bon, njërzia kam ble, banesa e shpia, ma bik një studio, me nëzje bona një depot madhe. Qak, jep, ti vet, prita që vëjmë nëjë faurimi bombastiko, burri dhe, po jemi nëjë farë, me nëjë farë asip ti babiko, si kur me ordën po me, jo me ordën për hajtë. Bili prita që kemi ordë të dera, këtu kemi zhutë qelë, sa të nëjë farë në gjëverë, më dhonë babiko, për hajtë studio e re. Levrova, sa pash ashtu? A? Kitan, orime shtu gjenere. Falmderit shumë, profesor, shumë falmderit. Rifte mone. Falmderit shumë, prof. Tash, prof, telefonat, pijoves tjetër zgjishjeli mo telefonat. Kumë vendosë mi lidh njerës vis me Skype. Ti e din që Kosova nuk është për dhe një mundësive. Dhe një mundësive për njerës si vendosën mi në politikë. Se politikat bën gazetarë, bën analizë, bën politikanë, bën milionerë, bën ministrë, bën asim. Në Kosovë talentat ma mëj desin edhe lindin edhe desin pa ju dhonë mundësia. Kështu si që tash, abik, shes që televizorin e madhë, shtu? Tash e gnej që televizorin e madhë, abik, ku me dhonë mundësin, tre taj zot njëja me Skype, ja, tje i të analizë pishfije. Qa kanë të analizë të atjero, abik, ma shumë se sa ideali ri që rrim, i ka kry dy doktoratura, dy fakulteta, ose ko mundësin kërkun me dhonë minimin e vetë. Se ko mundësin o profesor se stavojnë mundësin. A ju të kuptu. Tash babik e qeli Skype-in, edhe WhatsApp-in, edhe Viber-in, treta i zotnia, pish-pis, evnon kravatën, edhe lidhës të drejt, për drejt me babikën, edhe e menim politik. Ju babik, kush do një marë tu për ndryshë vesin telefon, prof? Ekstën, Skype-am. Qysh? Në Skype-am, unër. Ja, s'mun është profesor, s'mun është profesor. Përshën i thjesht, pas kom funksion publik. Pas, je kryetar në deri, profesor. Edhe je i nadzi, edhe je i nadzi, profesor, je pak i nadzi, më sëmë dhe që si je i nadzi. Me shpërbjes mirë isha dollë në të ndodhja. A di kur tras në studio babi, kur t'i veshë që ropë t'i kusi si kur t'a dira ti kelmendit, edhe t'e marrë një shtokë si kur termal pandurit. Me ty ndryshë nuk marrë një mision. Që ropë t'i kusi si t'a dira ti kelmendit, komin mi kom, me t'kompleksu, oren e mirë babik, edhe shtokën e termal pandurit babiko, edhe busqeshën e Berat Buzholës, pak stabilitetin në lartë kërqu, ku qatë të tras, për ndryshë babik nuk ju tras. Ja, babik, nuk më me të tirë ty këtu, se tani do t'ja me të përka për qofe, ja, babik, më janizme t'a borafsh. A, në, në, o, o, kry minister. Mirë, brëma, fila. Ku e vre, se s'po të shohë, ku mete? Që, o, tash, që, apishe, që shosh dhja, ja. Unë e ti disidenta, idealista, ti gjip, unë e babik, minis gjip, ti shpinë e madhe, unë e me talon trafik. Ma pruni zotja dhe mu tash ti shpinë e madhe, unë i studion e madhe. Edhe shtogën ma dhanë, si termal pandurit babik, po unë i kur godas, godas për një menë, nuk e maj për estetik. Unë i kur godas babik, godas për një menë, kërë minister. Hajde, kur po vjenë, si e konë moti, si e konë që di vjetë, në kini hupë. Por, pidon, dëshërëj që të tërëj studion e re. Hajrë pas, hajrë pas. Shumë e bukur. Hajrë pas, falnderit, falnderit. Pas shumë. Indjej. Falnderit shumë, kërë minister, falnderit shumë. Të pifte më bora. Falnderit shumë. Dialogut era. Falnderit shumë, kërë minister, shumë falnderit. Nuk përse. Sko përse, falnderit shumë. Jep gajrajt o babik, jep shere, s'pe di qaj një mërzit ju politikanë. Vetë mu gëzu, klasë pëntore ti, klasë pëntore one. Te babik, me gjysë më zoni për më avrën. Qa ki kështu? Ja, të të drejten, me ndova që mësë. Po shty e fabja, kësoj. Ja, prit se e kome dhe zotin Haradinaj. E, a, babik, se mene ishe si vesti babik. Mari gollën, shfine, modhe. Më thetë, thash, a, va. Për hajre. E, që më ka ardhre një babiko, me etë, do me thonë më shfry, me etë, speja tjetë, deri ko më shfry. Thasha besën, halal të kofa. A, va. E, mërë, kërë thekshe ti,
Kur s'pi dike i nësonit? A kini që thujnë që s'ku i vje dita? I shola, babik, në vjen dita, qëre, tash, studion e bona. Pasha vjesën të faskar. Ngëm, ngëm, studion e bona, tash me konë më mërit edhe pak rroga i shkon perfekt. Edhe me mujtë babiko me bleni shpisa të të tin Villa Marigon. Nestra me dek, zëtë Jaradinaj, pasha atë modin, zëtë babik, kur zhikë së mjetë. Studion po. Studion po. Babiko, se plus unë e koma mirë se kjo Alaudini, babik. Pse po thurë? Se aj, babikaj, po jipë në karrika me këty. Jo, ti shki nevojnë karrik. Që babika, shë, babika, shohet këtu talun si shekëm, op, qëp, op, op, ku kamera. Që, shohet babika talun si shekëm këtu babiko, vesh, opa, tal, thash. Jo, përvesh. Qka ta e pa i modhi babiko këta, poshti në soni, vesh për sëdit kjo. Sëdit shra me juve babiko, që shë i ratë, shkajnë më vukaralokut, po, që shë botë që ka së mëjë, po që. Me mëshim, me lezim, me punë. Me lezim, jo, valaj, babiko, sa për lezim. I shrametën të hatër që ati të bërtit. Po e babiko pak me hizmet e pak. Ka njist pak edhe mu pantot mu mështirë ka gujtë. Ja, mu njist për e si ka pa gujve dhone. Ka pak, ka pak. Ani se ka fleci e si në gujve. Po, po, me shune ka pak. Ani të shi qërë ka pak për ka tjera, alo ma shumë. Po, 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 ta shbarët si pas mundësive i në soni, babik. Qështë është, ka do këtë shtofën kohë e njësit me... E kam në kitar shtoke, babik, se një atat fortit nuk e ekspozojnë nënë, babik, ata arme kanë, ka kalu kohë ali bungut. Se e kom, ti e din kom, babik. Ej, urime, njërë në zash. Fanderit shumë, shumë fanderit, shumë fanderit, shumë fanderit, se e kom pëmpret, i di Roma, babik. Gospodin Rama. Mirë mbrëma. Këj e mërë djallë. Si ke kalu? Sa vone? Unë qëfar bërra, nuk është rëndësishme, po qëfar pas ke bërë ti. Po, më shduk është më rebur, kam jetë. Qenë ka glamuroze. Plas, plas. Qenë ka e bugur. A për vjeni nati? Të thëmë të drejtën. Se ti e mësu më ata ka zonat e tu, babi, këpo. I natë po. Ajsh. Por të thëmë të drejtën, edhe për që je, i zoti je. I zoti, s'farë zoti, babik i zoti, me pare babik, kur e ki pare një i zoti, pa pare babiko. Bravo të qoftë, ndonë se nuk të dua shumë njërë njëtën e për ditëshme. Tash po, tash qëre, tash krejtë që kam jetë babik, tash studion po, këto po, dritën po, më kam jetë me shku minuk vetlat. A mund të ta bëjë një pyetje? Falë. Sa herë që unë thrasë. Po. Se si që shua dy paske, qëfarë në dovi, do vola, po si që unë do. Televizora, i thëmën e babi. Televizora? Po, televizora të mëvaj. A ka mundësi, kur do që unë thrasë? Po. Erat tjera? Po. Që ta vendosësh aty fotën time, e ta shojnë gjithë, e ta shiqërë të ti. Ja, se jo tybe, jo edhe pak. Diri sa, edhe pak, kalojnë edhe do ditë, edhe do se anë e tani mi mire, mire mi vesh. Vetëm kam dëshirë për shiqërësh për flasësh, në? O, kry, janë, për të shatë ty, për të kësyri. Falemderit shumë, kam dëshirë të ndjerë zërin tim brënda teje. U kry, brënda, tu kam përzi njerë, thëne, nuk jam asis fare për menën. Jo, mos kështu do se njërë, njërë këtë shumë mirë tash, njërë mitësore. Adin, që këmë vesh rolë kënë kështu dhe që u qoha me këtës, do me thonë alikë. Rolë ka shumë bukur, po dugësh, perfekt. Falemderit shumë, falemderit shumë. Vetëm qëfar mungon është. Qasja e mirë ndaj meja. Gjithë qysh, po menoj, thash edhe i lutat madhët zëtë, thash i shala me këtë studion e re, ka me e cenët pak ma mire, filloj mu mu shmene, filloj ka pak, kur të është nevoja dhe gujve, qyshtu babikve anë pazorë. Pa problem, por... Qyshtë botë puna, babiko, qyshtë botë puna, po. Më lejo që të turoj. Falënderit shumë, zotë i rama. Pare se nuk isha mundësin. Falënderit shumë. Paraprakisht. Shumë falënderit. Studio bugur. Falënderit shumë. Bas shive artistike. Falënderit shumë. E jo me glamur të pruar. Ja, glamur ka babik, glamur babik, se ku më vendosë kesh është një babik e ku më posë që dëmë vizë drita babik, me kojt, me bozhurëm. Dhe njerë, por e teksoj jo të të pruar. E të pruar është babik, e të pruar, që zëtë kështë e babik o mush në frym, e bo me ecë, prej këtu i tëtë jemi ra rrëth mush në frym. Kështë e babik, s'ta kopë syni. Okej, se unë bëshë... Pa, ti po, të glamar, për leti forët, babik, ti po donë me mytë, këto të donë një nuk shenë ka glamure, jo anena, jo knena, këshu dhe me këna spekt artistik, ti po donë me zvillu. Glamur, ma glamur, të ski, jo, babiko. Okej, atër, të përgëzoj për studion të ndë dhe glamurose. Falënderit shumë, na keni mu.
Faleminderit shumë. Dua dhe dëgjoj diçka. Po, po, urdhon. Një ditë do të vi atje. A do të smet. Vi së bashku me dhuratën time ja, nuk, për ty. Nuk lëm baton asgjë me orën tonë, babiko. Do të ta sjell një dhuratë. Ja, nuk lëm batoni me orën. Nuk po, do e negociojmë neve së zdo. Ja, kysmet, se që e kome dhe anjena e kome Ali Ahmet, në duna me fol pak malin. E dan, unë këtu jam, po të dhuj ndoj gjëm telefonos se këtu mke. U kry, falderit shumë falderit. Nuk kanë vojt palëndëror se kam obligim se je vlau okay. Im, je miku im. Vlau jot, miku jot, mujna me sena vlau jot je përca, këtu kone ki vlau, babik. Unë ata si ki vlau ti nuk... Është nata e parë në këtë studio ka qenë bukur. Okej, okay, okay, por çoj mesazhe të mira e tolerante mbi idetë tona. U kry, vetë ato mos ma përmend se kom ditën e parë më zgjat. Unë e di çfarë kom ditë. Përshëndes shumë. Çfarë kom ditë? Lidhni me Alin, s'ka ko Alia. U Alio. Mirë mbrëma, Fidan. Mirë mbrëma. Urime për studion e re. Ah, falënderit shumë. Studio jo të sonte, po. Ndonë se dikush nuk e ka vrejtur. Po, si Big Mama, por, po dohet disi. Po e përqon mesajin për bashkim komtar. Ani ti me më folë për bashkim komtar. Leba, një tullë është uqe një zez. Ngom, nëse u bo studio e modhe, Fidoni është dinjet. Mës venoni tash që studio e modhe, dritat, të knena, anena, televizorat, të mdhej, atina, knena, unë jemi njetë, babi. Mos të më stimulu gavanena ngnina bashkim komtarën e me angër forën, babi. Këti je përcaktu, ti me edhe ramen, me vusisin, Berlinin, ato Balkanin e hapër, babi. Beta. Ski shka, babi. Ski shka. Kur të zbarsh rastin monstra, kur të kryshë është në Kumanovës, që atëherë, babi, kur të dilsh kunder procesit të Balkanit hapër, që atëherë unë e ti mujna me folë, edhe atëherë ku me dyshe me folë në ti për bashkim komtarë. Për ndryshe babik, jo, tash, mas të ndëtëni se nuk këmë dhe. Unë jemi njëti, a di që është t'i pëmenë, në cikur me marë, më më qëmë unë Amerikë, ti për pretë që në Izra Dalë atje të dhëmë, e kom emnin të gjënë, babgjyshi, emnin e ko, Mike, Ahmet e ko. Nuk ndrejo, babi, ku të më shikë shashtu njëtë. Nuk Leo, spare, unë të uroj për studion e re. Falënderit shumë. Shumë e bukur. Falënderit shumë. Unë doj njësa tjetë sa njërës të mi të dhëroj një hedije. Ja, falënderit shumë. Ska nevoj për hedije, babiko, ku zhesh? Kam menduar të të fuz një dash më të mirën që e kam popet. Ja, falënderit shumë, babiko, më dojnë intolerantë në mishë. Nuk intolerantë në mishë, babiko. Unë do të asil dashin e gjallë e ti bëjsh të duosh. Se kom gimin anena, po më thotë që është më bo tash për nime moderator, që është më bo për rime, që është jimbo krejt, për mi vetë, mi nuk vetë, latë, mi nëzhy për njëpë. Përshëndes. Falënderit shumë. Falënderit shumë, përshëndes. Falënderit shumë. Makedonia heroike. Falënderit shumë. Natë në mija. Gjimo. Përshëndetje së tonë. Përshëndetje dhe vërty. Shke ka duhe? Të e në kry. Uri me për studion edhe? Që e më kalzun. Qa me botash me ndryshu studion e bona, ato e bona kalzun, se ti e njeri estetikës, je, do më thonë, në tren me këto zhvillimet. Qa më thanë, flok, min... Për shambull, trezën, po këmje me pas më forë dhëhet. Dhëhet, dhëhet, jasë. Po, që ta W, W? Ja, babi, kja se tani këshin thonë... Nuk ka lidet të nuk ka sotin... Ja, kjo ka, jo, po kjo ka simbolik, babi, kjo ka simbolik. Dush me mënoj me këqyrë, është njëse një rumëllakt? Rumëllakt? Po? Do këtë kështu si një trajtë shumë, po në fund që atje del gjithëherë del pikërnize. E shka del pikërnize, dhjet kur del pikërnize? Po, pa, kuptoj mesazhin shumë mirë se të këtë dashtë me përqua. Po, mbi të gjitha, studio Fedan për pëlqen. Falënderit shumë, a këshë ndryshu diska, babiko, se ti njeri i adin? Jo, me të thëmë drejtën Fedan, në nuk është kësha dashtë diska me ndryshu e në formën që është ndërtu studio, kështë të mërë. Le këto në aspektin, ka zëmë tashmu, qa me ndryshu, qa me bone? Te, për shambull, vetlat nuk i nuku. Ja, nuk është të nëveshë me nuk vetlat. Mu depilu, nuk depilona. Nuk depilona. Që është pëngjërosi, unë e pëngjërosi dhe të flok. Ja, si nëgjërosi, ja, flok. Nishë nuk e qeli manarë, se të sa të pulla e dytë. I ka dek nona që kune. Ne këmishë me kolore. Po? Tesha të kuptuat, tesha sërjozë 4 zeza. E pse me kolore? Pse me kolore? Pse me kolore? Qka ko kolore? Teshat 4 jo të zeza, po teshat 4 të bordha. Pse? S'po mi me të kuptu pse?
Po për shkak që kollarja të rëgën një respekt, e të rëgën në një qasje ma ndryshe. Kalzëm babiko, që është më bo si Adriatiku, si këta babiko, disjush? Kalaj është më bo si Adriatiku, të shëndrasush je. Okej, okay, nejse, me le tash, leva bik. Nejse, nejse, gjimo. Ma mirë është, apo dhe, kështë së fedan të vetëm t'je shëknoshëm. Falënderit shumë. Unë aty të rojë fatë më barësi. Falënderit shumë. Zëska, dorë zëtë i sëtet, që shtë ki qafë. Falënderit shumë. Edhe shpesoj që ki më thyrën që më ordhën. Kysmet. Edhe më dialogu për të shashë. Kysmet se kom kryeministrin pa ka njëna, mi ndru dhe fjallë. Unë të shëndroj këtu dhe du të adëzhej kryeministrin si në zërë margaritor nga guja ati. Okej, falënderit shumë. Nxjera, nxjerë margaritor. Kryeministrin nxjerë margaritor, sërë të folë. Kryeministr? Vesh që urdhëroj doshë në fitan. Tash që është bëki qeftim senet mdoja, i gatë shumë jëm, kur ta mërë menja, si e konë prej kohës kur të kanë bëzu, shdo ko, edhe bëmi të falja presidenti, se mu ka shduk se një atë vjetë të zyës, thuj, ki donit ka bëtë falja, a mu këtën. Thuj, të këthena petë të në shpejtë, qështë ka këthy të nërë, thuj, pa problem. Falem dhe tash. Edhe pse ki gjipa, thuj, njejt babi ka së ashtu është, Luan, thuj, nuk ka se, thuj, pa problem, pa tu, thuj. Pa dyshim që gjithë me sa shtë në do përshem. Qaj, vesh të ludhna, si ka zburë. Edhe dishka. Fole, kërë minister. Të premtoj që në këtë studiu do të diskutojmë të dytë së boshë. E di, pa dyshim, por kërë njerë sto media të Shqipni që atë kanë metë dhe sto qakin sto televizionet ma halave të spanis e tyne, doku gnena. Pa dyshim si një shtepintime. E, qas. Prof, për fund se du të me shku në marketing, du të me shku ka paret. Ala, hile, ja, s'muj me orë pa të ofru nga disyush, se disyush më dohët kërë të folje me ty, adin, kam qef. Hajde. Sa, ja. Dedet shumë. Ala i le qysh bre, djalli jam. Vesh mu së më thuj djalli jam, pëse, mu së më thuj se ti, o babi, këm një më rritje tim, kur të ma përmen të punë djalli jam, u më njerë më dritë të zama. Me ka shru e pota. Ma bre, mas më keqë këpër shushtë. A si këse, mas, fol. Jo, a di që dosta me thonë? Hajde. Që, dosta me thonë. Që radioli jam krejt vjo the hajde, hajde në studio, a din hajde se du me tjilë, vesh më bre në kushtë e zemrë me më thonë. Prof, t'kallzova në kur t'ras ty. A do më bërë me bo zemrë në guri me thonë, hajde bre isha Mustafa, ullë më që të njëherë, hajde bre të folim, si burat të folim bashkë. Ngam, po t'ava fjallin si burat. Hajde. Javën tjetër këmë tjirë vetë në telefon. A je i sigurt? Shumë i sigurt. Jo, tani e fshat mirë, ne jo për që i e burë, e kalli u burit. Tash, veç edhe ti, mos më thuja ta që e Abdullohon se vetë s'pëmi me ardhë. E, unë e sigur për të thamë po, që përshën e... Po, pori, mas pori duna me thilë u mirin. Ja, që, Bele, e ku e prish? A peshe, ngam, se vre për më gacëman, se vre për më thëmë bënë që shto? Pa, duhet me shku me renu, burit, me shku me në arkive, vre vëzër. Mobre mos më përmen zinë që si kam që. A di për qaut, jo. Se kur me ta përmen t'ju di kënë që se dëmë bre. Unë e krejti du. Unë e si du hej, bre, unë e kom anë mithë. Unë e kom zemrën e madhe, pe, ta shëndoj, sa njeri së më donë, sa njeri ma ka i nati, mëre buri vërë. Ma bre, fidanë, më shpi përmen zinën që ma kanë prej rrugën gjysht, bre. Ne, se prof, s'po du me t'lo ma shumë, s'po du me t'lo ma shumë. Ma prish në otën e mënë që përgjim t'ira. S'po du me t'lo ma shumë, qka po donë zotë Radinaj? Po, zotë Radinaj? Fidan. Ja, s'ko, s'ki, s'ka, këtu e këm kry, këtu nuk shepe, këtu nuk elshes me si ras, kur gjesh. Shabre? Ja, se kom jetë as, kur gjesh, bolës, kështu për veti, kom jetë me maj. Po me da, për gjysht. Kësherë, ti sa t'kam jetë ty tash studion e bona, tash më vynë edhe një shpje madhe, sigur kretë kolekt, që aty ka veterniku që gnena babik, edhe që kas babik, edhe shkoj mision, edhe një rengjë verë, edhe i disë ndona kësoj pune. O, ka dardale, ta nabohen. Kysmet. Kysmet, edhe unë e kom ardi ditë. Kysmet. Kysmet, se bashkë që më konë më të jasune. E, qash, se duna me shku me marketing edhe njerë këtë jasporës për thomë, për këtë gjusë që doni me u thu gnena, shkoni ime një biletat e Eurokua, nëse doni me u thu me aeroplanat e fundit, Ferrari në Havas, Museleni për pak, e shkuj me bo blokën e partë marketingu të këtejmë u safin studio. Më sëndroni kanalin, këtejmë shumë shpejtë.